Oj grua ka fol bre Dulla, jo, se herët be ka shku para sabajt, unë e fala sabajn edhe veç si shkon Dulla, i pas shku ai në punë. Po bre po. O shpirti nanës u mërdhif be shumë po më dhimet gjynahi. Edhe veç për ilaçet e tona, krejt paret në fund po i shkoj. A bre gru, po nëse kemi veç Dullën be djalë, be dhe atë tjetrin, po ai bre, një telefon s'e ban bre. Ej, babës, nonës, mos e bo një telefon. Le, le. Mos fol, mos fol, mos në gjynah. Po ku e dina ne që që ka gjynah i punë të atje? Po në vaki si bëjnë punë të heqë. Qysh be që i ka punë? Qysh be nuk po fol ashtu që i ka punë? 30-40 punëtori ka, e mos e mor vllavin. Ah, majmuni theft maj pis bre. Po ka dul maj pis ashtu. Le, le. Gjynah mos me pas për vllavin. E, çfarë vllavi? E, masi me vllat vetë janë mirë. Dulla thot për natën e foli me ta. Mos e bëjt atë gajle, hiq. Po, me babën e me nonën, bre. Po në gurbet be mo ko njeri dhe thirë ma shpesh në telefon. 5 minuta be me kerr e ka bre ngat udhën e ka. Edhe një herë be s'lakon thivi. Veç në baram, baram kur të vene. Aj, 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 aj. E, po tek ne, i din ato punë të veta. Mos hin ti midis e me i përqa, me ja fshi zërzilën djemve. Ato mirë janë tu shku shyqyr. Le t'jetë shnosh, le ta ketë shnosh familjen, le t'jetë mirë me familjen e vet. Ato i din punë të veta, ne s'kena çka përzimi. Po, po, shumë mirë, shumë mirë. E, a për ata kam bo se janë konë t'ri, se sa për Dullën. Edhe me ma kthy shpinën, a? Kurr hajr mos paf. Ku? U goja të thot, goja të thot çka e të fol. Çe legoj? Çe legoj? A ka nëjsen Lirim ajo? Ha? Si sigurt ti të këshirë me blej nëjsen. Çka je tu bo? Kurgjo valla me do loja, o za çka bone te, ja u lodhe. Valla hiç, me të kallzu drejt po be. Patjetër u desh me përcjell një kamion për jashtë. She. E ngarkun ato djemt, e s'un e lisha vet. Ti çka je tu bo? Çka ka? Sa, valla, e kështu po m'dokesh shumë i lodhun e që. A ta qes një kafe edhe ty? Ja, s'muj. Sa pita me një shok edhe u nisa në këtar. Mm. A se pata me shku te nona, po kur e pash që po vonohesh, thash hajt le. Pse be s'ki shku? Po kishe shku, be kisha ardhë edhe unë ma vonë, kisha pushu, tash pak edhe kisha ardhë ma vonë edhe unë. Jo, bre, Po edhe unë mo të s'jem konë, valla. Se thash se dalëm, hajmë naj darkë dikun, a diçka, pina kafe, hajt se shkoj nesër te nona. Po ma, hala dhe ma mirë. Hala dhe ma mirë, se edhe unë jam i lodht, besom, tash bi pushoj pak, se kam që jam të i një. A njani mos tani, se edhe unë s'jam gati. E po qashtu? Tani. Kur të bëhesh gati, qitma gjumin edhe hecim. A te nëna jote nesër shkojmë. Po valla. Hajt se kismet e shohim se edhe. Uh. Pret edhe ajo s'ka lidhje, hajt se shkojmë. A, ja s'jam tu majt kom, valla jam lodh. Jam lodh be, 8 orë sot në kom kanë shku. A i lodhu? Valla, shumë jam lodhë. Po s'po du me i mërzit babën edhe nanën. Gjithashtu s'ka, s'ka pas shumë punë. Po bre, po më dhimën, të ditën me vllavin tan janë marrë. Pse, a ke? Jo be, po të kisha ardhë bile, po as nuk pi thirr në telefon, as nuk po kujdeset, shumë janë tu mërzit, bile babi yt shumë. Po pse, se çka të baj unë? A me shku me marrë me zor unë ata? Edhe tu e ditë se babën e nënën e ka këtu. Bile, unë njëtë se kam me shku, ajnë më ca menoj që jam t'ia zgjatë dorën. Po, thirre bre, bile le t'i thirr në telefon, se shumë janë mërzit. O, a e di be sa inati m'vjen me i thonë unë atina, hajde shife babën edhe nanën. Po ani thirre sa janë gjallë, edhe më të ranu, bane për nanën e për babën. Tamam, edhe shka. Hajde ti shko te baba dhe nana mos vi te kënena, unë e foli me nisë. Shyqyr. A si flejte, a? Çfarë të flejtë? Pse? Bash kur jam ma i lodht, s'po më zë gjumi, s'pe di. Për e dhim të s'kam, ba, nuk e di. Ama bash, pa të pushu trupi, thojnë s'po. Ej, kqyre kush të thirr. Çka po bre, kush po thirr? Kqyre be kive, vllavi jem be, kqyre, kqyre, ki, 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 një mebe, një mebe është. Ani de çelja? Shi. Alo. Alo. S'po çelet. Alo. Alo. Ha, be dullo. Si je vëlla, e mirë. Mirë be qe, tu flejt. Tu flejt kesh. Aha, më fal be se s'e kom ditë. Po, fëmi qysh janë? Mirë dullo, krejt janë mirë. Krejt janë mirë. Mirë, krejt mirë janë. Edhe na me mirë krejt jena. Mirë be vlla, shyqyr që jeni edhe ju mirë. Mirë. Çka ka të re, mos, mos të dashtë diçka. A, jo be vlla be po. Baba edhe nëna shumë janë mërzit. As të kajnë pa, as telefon s'i ke thirrë be. O vlla, ti e din be se sa obligime ti kam unë, unë unë fëmijët e mi ndodh në herë ka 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 10 orë nuk i shoh, ti po thot nona e baba. Rebe dull më më mos baj gare. Po, mo, këto si fëmija janë. Pa hajde be bjerëm shife nja 10 minuta. O dull, e të mbesu se shumë angazhime kam, s'kam kohë si të mbesu, shtja, a për inati të ma bo. O vlla. Në kam mu nis, 10 minuta i kije. Nuk jena në shtet tjetër. O dull, edhe me një oborr me i pas. Kur si ki mundësit be vlla, si ki mundësit, kur ki obligime, ki obligime. Thuj Jonida me nisën ju ka bo të falja shumë edhe, çka me të bo është tash? Ej. O vlla, edhe ti ki fëmi. S'ban ashtu. Mos ta bëne ti kështu. Ani dull filozofi ani, nis që është, hajde filozofom. Ma nali telefonin, kqyre? Pse ça u bo? Heki pak. Kqyre ma ma nali telefonin? Pse s'po vën me pa babën e nanën, pse s'po vën kështu? Pa një de burri jam, po ti shko 5 minuta se sa në zbot. Shik. Nuk kam kohë more ku me shku përpara. Ko nuk kam. Unë fëmijët e mi, edhe i thash. Ndo 10 orë nuk i kom pa fëmijët e mi, ky po thot hajde shefi babën e nënën. A jeti me babën e nënën? Nuk do të mi marrë me qu shkollë ato, ne? Baba, qa ba? Qe be baba, po mirë be, mirë. A u lodhesh? Po, valla baba, edhe pa u lodhë, jo bre, po ti a hongre bukë babës. Po be baba, hongre. Po mirë baba, në pëse po tha, mirë pak pusho. Ja be baba, s'jam sa që lodhë, ja. S'ka pas as punë. Dëlla, po do baba me thonë diçka bre. Po, po. Apo ma thirre Enisin n'telefon. Po çka duhet me baba Enisi baba? Parë të folë, bile të bëni selam. Po ja, po thirrma be baba, thirrma be atë pis ta baj rezil bre ta baj. E, që... Po rezil be lese, i rriti i ka punë të vete, e nga shumë, i zantë është. Thirrma, thirrma, po të tham, thirrma. Babës, si të ki një trot hatër, thirrma, thirrma, hajde, hajde. Ha? Të që shëtim të. Ha? A, a me fol? Fol, fol, fol. Shere be ki prapa të thirë, ej, prapa të thirë be, prapa të thirë. Kush more? Dulla! Alo! Alo, alo. O Enis. Po qysh të kam bre babës? Ha? Mirë be bab, mirë. Qysh je ti? Po mirë be bir, mirë, po na harrove bre babës, be qysh be qaq shpejt me na harru. Ha? U e kum vet be Dullën për ditë i lajmërona. Për ditë edhe e ves për ju, mos më nëse se ju kum harru ose ju harrojnë. O bir, po s'jena be mirë babës, as unë, as nona jote. E, sa na ka marrë malli. Hajde be se kam me dalë kismet, pse veni të e botë që të të madhe, Allah, Allah. Hajde çka, që e Dullën e të vjen e ti marrë një 50 euro, jep një 50 euro në për juve. Ah, more biri, ja. Kisha po thash njëherë. Ah, more biri, unë kam i të dhonë bre 100 evra në këtë fukarallëkin tem, po veç bre, eja bre, se na ka marrë malli shumë bre. Ej, po ju s'jeni mirë, be, pasha një zot s'jeni mirë. Çka të më pikë, vëlla, hajde, hajde, hajde. A be hez me këshe punë, pash një zot. Ej. U nale bre. Ah, bir bre. Zoti martak. S'po di veç me thonë. Oh, me losh zemrës po e tham këtë fjalë. Po Enes, pse je tu u sill qështu bre kaq keq qa ki? A be ti mërësh me shku dikujt me zor që ti ma zere dhe i re, dhe s'ta qama, ty me me thirë dikan, hajde e shifëm, hajde shifëm. Ba, baba ma që të matë. Ai. Enes? Enes, qa u bu Enes, Enes? Enes?